Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 49 nga mësimi në Shqip. Sot përsëri do të vazhdojmë duke shtuar disa interceptor të tjerë me funksionalitete të ndryshme. Por para se të vazhdojmë me shtimin e këtyre interceptors, do vlerësoja shumë nëse ju do i bëni like kësaj video, share dhe subscribe channelit. Le të vazhdojmë me shtimin e interceptorit të parë. Ky interceptor do kontrollojë nëse një produkt i caktuar ndodhet në shport. Le të shtojmë klasën përkatëse. Vendosim një emër check command interceptor. Pra check do të thotë kontrollo. Përsëri implementojmë I command interceptor. Si command për këtë interceptor do themi check. Pra këtë fjalë do përdorim ose ndryshe kontrollo. Dhe çfarë do bëjmë në metodën execute? Në këtë metodë do kontrollojmë fillimisht nëse lista e parametrave përmban emrin produkt. Nëse e përmban, e marrim ata. Ose themi me mirë product name, pra është emri i produktit. Dhe hapi i dytë pyesim nëse ky produkt ndodhet në store. Pra store manager try get product. Dhe në këtë rast kalojmë product name dhe marrim product. Për ndryshe nëse nuk ndodhet, bëjmë throw exception. Product parameter is missing. Pra parametri produkt mungon. Nëse ky produkt nuk ndodhet në shport, po printojmë vetëm një mesazh në këtë rast. Mund të themi no item with such name exists in the basket. Pra do të thot asnjë produkt me emër që kemi kaluar nuk ekziston në basket, pra nuk ndodhet në dyqan, nuk ndodhet në shport. Dhe së fundmi nëse produkti ndodhet në shport, në këtë rast duam ta printojmë atë në ekran. Përsëri përdorim klasën printer për ta printuar. E themi print to console dhe tashmë kalojmë një listë, sepse kjo si metodë merr një listë dhe kjo listë do ketë vetëm produktin në fjalë. Pra do e printojmë këtë produkt të vetëm në konsol, duke përdorur metodën që kemi sqaruar në tutorialin e shkuar. Dhe në këtë rast, nëse produkti printohet pra në konsol, do të thotë që ekziston në shport. Le ta shtojmë këtë check command interceptor në interceptor store dhe themi new check command interceptor. Ekzekutojmë programin sërish. Le ta shtojmë një produkt. Product is added in the basket. Bëjmë clear për të pastruar tekstin dhe themi check, nëse ne nuk kalojmë asnjë parametër, thot product parameter is missing. Pra duhet të kalojmë parametrin produkt. Dhe në këtë situatë kalojmë produkt, themi mish, dhe në këtë rast do shikoni që do printohet produkti në fjalë. Pra do të thotë që produkti ekziston në basket, përderisa printohet. Nëse themi për një produkt tjetër për shembull që nuk ndodhet në basket, në këtë rast thot no item with such name exists in the basket. Pra asnjë produkt me këtë emër nuk ekziston në basket. Shikojmë dhe interceptorin e dytë. Interceptori i dytë do jetë për llogaritjen e çmimit total të produkteve që kemi për të paguar. Dhe vendosim calculate command interceptor. Përsëri implementojmë interfejsin I command interceptor. Japim një emër. Calculate. Tek metoda execute, tashmë duam të llogarisim çmimin final, por përpara se të llogarisim çmimin final, duam gjithashtu të shfasim listën e produkteve. Dhe themi products. Në qoftë se kemi ndonjë produkt në shport, themi products count është më e madhe se sa 0. Në këtë situatë deklarojmë një variabël final price që do mbaj çmimin final. Fillimisht është 0.
dhe themi for each product in the products, dhe themi final price është e barabartë plus baraz product peak price që shumëzon product peak amount. Pra final price do jetë e barabartë me shumen e të gjitha vlerave të produkteve që kemi marrë nga shumëzimi i çmimit me amountin. Pra ky është çmimi total që kemi për të paguar. Pasi kemi llogaritur këtë çmim, duam që të printojmë përsëri produktet në ekran dhe themi është e barabartë me new printer. Printer, print to console, kalojmë products, dhe në fund themi console right line, total price to pay, final price dhe vendosim C, sepse është mallësi monetare, dhe përsëri në fund vendosim disa vija për të ndarë, dhe duhet që tashmë ta shtojmë calculate command interceptor në listën e të gjithë interceptorave. Le të shikojmë tani shtimin e disa produkteve dhe llogaritjen e çmimit final që kemi për të paguar. Për këtë, shikojmë se çfarë produktesh kemi në market dhe shtojmë disa product. Po them le të shtojmë mish amount 2.3 kg and add product meal amount 3.4 and add product qumësht vendosim amount 2. Në këtë rast do marrim 3 mesazhe, pra që janë shtuar 3 produkte në basket. Dhe nëse themi clear dhe themi list, shikojmë listën e 3 produkteve që kemi shtuar. Pra kemi shtuar mish, kemi shtuar meal dhe kemi shtuar qumësht. Le ta pastrojmë sërish dhe në momentin kur themi calculate, ekzekutojmë këtë program, ekzekutojmë këtë komandë dhe do shikoni që ky do printoj listën e të gjitha produkteve plus në fund do printoj çmimin total që kemi për të paguar, që është 21.50. Pra çfarë ka bërë? Ka shumëzuar çmimin e mishit me sasin, ka shumëzuar plus çmimin e miellit herë sasin, plus në fund përsëri çmimin e qumshtit herë sasin dhe në fund na ka dalë ky rezultati final. Pra ky është pak a shumë komanda calculate, ndërsa komanda tjetër check, pra thjesht do të paraqesë një produkt në ekran nëse ekziston. Le ta pastrojmë, bëjmë exit dhe mbyllet programi. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.